Ne sa po depozituam tashti një kërkes në bazë të nenit 33 të rregullores. Ka një ngjarje shumë të rëndë që është verifikuar në Kruj për shkak të ndotjes të rendit të ndotjes të ujit të pishëm. Janë qindra qytetarë nga Kruja që janë detyruar që të shkojnë në spital për të marrë ndihmën e shpejtë dhe nga çfarë është verifikuar deri tashti dhe transmetuar nga burime të ndryshme, rezulton që kemi të bëjmë një papërgjegjshmëri dhe shkëlqim të ligjit në furnizimin e ujit të pishëm të qytetarëve të Krujës. Për këtë arsye, ne sapo paraqitëm kërkesën të firmosur nga 10 deputet, sipas nenit 31 të rregullores, dhe kërkojmë që të ndryshohet rendi i ditës, pra të votohet ndryshimi i rendit të ditës dhe të vendoset si pikë e parë diskutimi për situatën emergjente të krijuar nga ndotja e ujit të pishëm në bashkinë e Krujës. Mendojmë që Kuvendi i Republikës së Shqipërisë ka detyrim që të diskutojë për këtë ngjarje të rëndë që ka çuar në dëmtime masive, do të thoja, të shëndetit të qytetarëve në këtë bashki. Po, zoti Balla? Spari, unë duhet i uroj shërim të plot të gjithë atyre banorve që siç raportohet nga organet shtetërore të gjitha prezente në vënd, rezulton të jenë të kontaminuar nga uj, i pishëm atje, dhe sigurisht që si që raportohet gjithashtu edhe prokuroria dhe policia e shtetit po bëjnë gjitha hetimet, gjithë përfshirë se për të shkuar në derin fund kësa ngjarje. Nuk e di që Kuvendi i Shqipërisë ka atributet bëj qoftë hetime penale, qoftë hetime të karakterit mjekësor, këto do t'i bëj autoritetet shtetërore. Unë besoj që deri javën e ardhshme, qoftë Ministria e Shëndetësisë me të gjithë strukturën e saj, qoftë Ministri i Brendshëm me të gjithë strukturën e tij për shkak të mbulimit që i bën policisë shtetit, apo dhe struktura tjera shtetërore, do t'jenë gjendje që t'i bëjnë Kuvendit të Shqipërisë një informacion të plotë. Por, sa i përket sugjerimit tim mbi kërkesën pa mbulim në rregulloren e Kuvendit, nuk ka një... Në Kuvendin e Shqipërisë mund kërkosh ndryshim rendit ditës për një ligj, për një projekt vendim. Nëse doni një interpelancë urgjente, ajo duhet depozituar deri ditën e martë, dhe natyrshëm, nëse është më shumë se 7 deputet, ajo hynë si pikë e parë e rendit ditës në seancën e pasardhës. Kështu që në këtë këndë vështrim, gëzoni gjithë të drejtën zoti Rushaj dhe grupi juaj parlamentar që të kërkoni një interpelancë urgjente, dhe ndërkohë që zonja kryetare unë do të propozoja që dhe si sugjerim është që ngjarjet të tilla duhen sa më pak politizim dhe sa më shumë hetim dhe përgjegjësi, dhe natyrshëm, ajo që unë mund të them me plot bindje, që nga momenti i parë, të gjitha strukturat shtetërore kanë qenë prezente dhe po bëjnë detyrën e tyre sipas ligjit. Kështu që kjo është një çështje që nuk mund të hyrë rendi ditës, sepse nuk ka propozim, ose nuk ka një çështje të rendi ditës, ose nuk ka një interpelancë propozuar për këtë çështje.